There. Po ti po rri këtu, jo do të gjuaj me këtë, jo jam FBI-a, jo jam kështu, qave lot për 21 ditë burg, vlla. Tani imagjinoje dhimbja ime 16 vjet. Rri tani vetëm Sami Sami. Vlla, kur unë shava Samin, Samit nisi 10.000 euro në natë. Të ka gjujtë 10.000 euro Sami, vlla. Tjetrit vdekunër, unë s'kam shku mi hedh dot ke mbyth ati mër, unë ja shi fisin se jemi Dubajt, ja shirë ki volet mrenar, jo të mble mu me leka, jo. No, unë jam, o moj si, unë jam më i ri se ty, vlla, jam më i ri, jam shumë më i ri se ty, po unë nuk të respektoj dot, vlla. Ban edhe rolin e të fortit edhe spiun jerë. Ke, ke dy gjërat më të keqe, vlla. Ban edhe i forti e do të vrasë plumi e gloki e pastaj vetë spionon, vlla. Me 21 ditë burg, rob, shiko si ke dalë, bro. Like, rri mirë, vlla, lëre rahat, rob, të ka suportuar. Të ka, sup, të ka suportuar, vlla, t'va, kur e shava unë Samin, t'va 10.000 euro, të gjujti 10.000 euro, ti thoje, o, baba i TikTokut, o Sami milioneri. E thirrje të rroft Krishti, thoje. Për zotin më bora bora ke drejt. Me rob shpije vlla, kur shava unë Samin, edhe a njerëz, kapeni pak këtë momentin, juve të memeve. Unë, kur isha me nerva me Samin, Unë po e shaja Samin, kur vajta unë në Bangkok, unë fola keq për Belën edhe një vajzë tjetër nga Kosova që s'duhet i kisha përmendur vëlla. Sami e pa gjendjen që isha, edhe thirri atë gocën, Belën, erdhi gatovi, m'bëri gjërat e ika vëlla. Nuk kisha drejt unë t'i shaja ato ashtu, po isha me nerva nga ajo që u shava me Samin vëlla. Mos i besoni ça thot Viktori njerëz. Por e Birmingham. Pa i ka bro bet ashtu 21 ditë burg rob qau lot rob. Mad rob, mua shiko ça m'bëri ai, ai nga Tropoja më futi n'burg 6 muaj rob e prap po rri këtu po luftoj. Birmingham, përshëndetje vëlla shko. Përshëndetje vëlla, se nuk kam shumë kohë se kam dhe punë vëllai, po do të thotë vetëm një diçka. Mos i beso shumë njerëzve, askujt. As Birminghamit po, mos i jo, beso. Jo, po, ore, ba, e di që më vjen inat mua, se ka njerëz të mirë, po nga ajo që më kanë ndodhë tërë këto sfida mua, vlla, kam humb shumë besim në njerëzim, vlla. Po nuk e hedh poshtë si ti, vlla. Ja, ke te fire, erdhe më suportove, vlla. La, nuk t'i hedh dot poshtë mirat që bënë ne. Më dëgjo çik vllai, do të them vetëm dy fjalë. Edhe kur ke sharë ti Samin atë kohë, i ka gjujtur Sami 10.000 dollar, ka qenë mas dite, kam qenë unë te live jot, i ka gjujtur 10.000 dollar, edhe ka dal, edhe ka dal, edhe ka dal gjithë mas ditën ky të ka sharë ty. Po tani kush është lëpirësi dhe kush ja merr në gojë njëri tjetrit nga këta kur flasin këta ordinerat, se këta janë qenë unë un një gjë po i them vëlla, mos mos t'ja hedhim poshtë un u shava që u shava me Samin vëlla, po gjynaf ato dy goca vëlla, le, Bela, Bela edhe ajo goca nga Kosova vëlla, Bela edhe kur më bëri gjërat gati vëlla, më vuri dy paketa cigare e më shkruajti mos u mërzit vetëm qetësohu. Vëlla më kapi pasoja 16 vjet burg vëlla. La shikoj si është bërë Viktori. Vikt Mojsi Doda është bërë me 21 ditë burg, dalloje që ka qarë vlla. Dëgjo, dëgjo që dëgjo që vëllain tënd se edhe do iki se kam kam dhe punë. Mos i binin po, qaf njerëz asaj gocës Belës e asaj tjetrës. Lejeni rahat. Po dëgjo vëllai, Dëgjo vllain se do iki. Askujt, askujt mos i beso, as Birminghamit mos i beso dhe as njëjësit gjithë lëpirsa janë, ja kanë marrë në gojë. Se të ka dalë këtë natë, ka dalë ka shetat natë dhe mban vetëm për burrë tani. Atë natë kur isha unë Bangkok i ka gjuajt 10.000 euro e ka suportuar se unë po zihesha me Samin i gjuajti 10.000 euro. Kam... Ditën tjetër, shikoj tani po del edhe tjetra, i gjuajti prapë 10.000 euro. Ka fituar 20.000 euro atë natë, vëlla. Jo se po provoj me numru lekun e Mojsit, rë. Qi qi nënën leku ti, vlla, po e vërteta e një. Mos e mos e vri mendjen. Ika si ika si jam në punë e kam punë, të përshëndes. Po mos mos i merr parasysh këtyre gjërave, të kam vëlla. No, vlla, Ti je mirë fare. vëlla. Gjithashtu Zoti të ruajt. Dëgjo, dëgjona bro edhe ty vëlla. Respekte vëlla. A njerëz, vetëm mos e besoni shumë Mojsi Dodën kur mashtron. Mirë qa po shan me Sami re po. Belën e atë gocën tjetër mos e besoni vlla. Unë kam qenë me nervat e mia. Kam qenë me pasojat e mia vlla e qa nuk po shpikja vetëm vetëm me e shkallu vlla. Krëp. Po ti e mashtrues, kishe marrë 10.000 euro, kishe dal ditën tjetër, më kishe shartë tërë ditën, rëp. Unë ja shifsha motrën rrencit që se të Po ka ai rëp, rëp kishe të ka gjujt Sami 10.000 euro, Kush ka kishe gjujt? shartë tërë ditën, rëp. Kush ka gjujt? Kam sha unë ty të ditën? Kur në jetë, ja Tërë shifsha ditën motrën. kishe dal mbas ditën kishe sharë. Kush tha, rë? Fute. Fute. Qish kush farë, këta njerëzit e kam parë. Jo, jo, fute, fute, ma nxjerr mu me video, fute. Po njerëz, kaloni pak aty e tregoni. Jo, jo, mos kaloni këtu, se këtu i foskarin unë goj, po ma fute Po ti dritar. i kërë pse Jo, jo, qave fut- 21 e, ditë burg e fute, qalë e, lotro. fute. Po mirë, mirë, në rregull. Fute në dritaren ti, fute në dritaren. Fute. Nuk kam Ka pse fus seni. njërin dritar. Unë kur nuk kam sha ty në anë e motra, as nuk të shaj sepse je E djali rëp vetëm e shpjet kështu. gjujti sa, Edhe e ka gjujt Sami 10.000 euro edhe dole ditën tjetër më shaje mua nga rëp tërë ditën rëp, tur të vi rëp. o ti, o guç, kur Em ngelën pa lek, o Rëp, guç, unë nuk jam Mojsi ti o të vi vllai. Kur turp, ngel pa Mojsi të lek vi unë turp, aty, vlla se flet, kur ngel flet pa lek unë o besa, guç, flet i besa, kam flet norma vlla. Kur flet besa norma, për 10.000 euro dole më shave tërë ditën mbas dite rëp. internete. Unë kur ngel pa lek nuk jam si I puna e jush, lodhur, që Who's around in London? A kemi në njëri këtej vërdall nga Londra? Rë? Kush është vërdall këtej nga Londra? O Sami, hajde në Londër rrim një 5 ditë, o vëlla. Më ka kap depresioni, më ka kap ankthi Sami. Sami Dubai, hajde rrim një 5 ditë këtej nga Londra, o vëlla. Ikim tek ajo hoteli te Shad. Hajde ikim rrim te Shad, o Sami.